i nderuar minister, miku im Niko, më lejo të drejtohem miqësisht, nderuar shefi shtabit, nderuar general, nderuar atashe ushtarak, të dashur deputet, miqtan të Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, më kujtohet 3 vite dhe pothuajse 4 kur më besua detyra e ministrit mbrojtjes, flisja në atë kohë me shefin e kabinetit edhe me drejtorin e politikave dhe ju kërkoja që të më sillnin dosje dhe të më caktonin agjend takimesh, e doja dhe këtë edhe atë, dhe ata më thonin që ta merja pak më shtruar, sepse ishte vetëm java e parë dhe kishim kohë. Por në fakt, kur jeni detyrë si kjo, s'ke kur kohë. Koha që kënë dispozicion në shumë e shkurtër dhe fluturon me një shpejtësi pa besueshme. Gjithë qarë mund bësh, gjithë qfarë duhet bësh, është të shfrytëzosh gjdo ditë, gjdo orë për të bërë diçka, për të realizuar sa më shpejt projektet që ke menduar apo që ke ëndruar në mënyrë që kur të vi dita për të dorëzuar stafetën një kolegu tjetër, të mund të njohësh vetes kënaqësinë që po i le punët më mirë se sa i gjete. Ose siç më thoshte një miku im, kur të vi dita të largohesh, ti je i qetë që ke merituar një rjesht në Muzeun e Forcave të Armatosura, që është një nga projektet që kisha shumë për zemër dhe që do të finalizohet shpejt tani më nën kujdesin e Nikos, jo sepse kam hallin e atij rjeshtit, po sepse besoj që forcat armatosura e meritojnë një monument të tillë kujtese. Forcat armatosura janë një institucion që kanë lindur me shtetin shqiptar, janë një institucion që kanë një histori të jashtëzakonshme pas krave dhe unë besoj një të ardhur të ndritur përpara. Po për mua janë shumë tepër se kaq. Ato sot janë familja ime, ku kam pasur mundësinë të kem jo thjesht koleg dhe bashkëpunëtor, por edhe shumë miq të mirë. Sot dua t'ju falenderoj të gjithëve. Çdo kuadro, çdo efektiv dhe çdo punonjës të kësaj ministrie, sepse gjithë çfarë kemi bërë të gjithë bashkë gjatë këtyre viteve, patjetër nuk e kam bërë unë vetëm, e kemi bërë të gjithë bashkë, do të kishte qenë e pamundur po të mos kishim punuar aq fort dhe bashkarisht siç kemi punuar. Por një falënderim nga zemra dua ta bëj edhe për ata që kanë qenë realisht bashkëpunëtorët e mi më të afërt dhe njerëzit që kanë mbajtur peshën më të madhe të punëve të mira që kemi bërë gjatë këtyre viteve. Dua të falenderoj shumë shefin e shtabit, general Bajramin, që ka qenë një bashkëpunëtor i jashtëzakonshëm, i drejtë, reformator, eficient, një këshilltar shumë i mirë dhe mbi të gjitha një njerëz që ka kushtuar jetën dhe karrierën forcave të armatosura dhe që ndan vizionin për një forcë realisht moderne dhe profesioniste. Bashkë me të, çdo general, komandant forcave, drejtorët e shtabit dhe çdo oficer me cilët kemi punuar ngushësisht për një reformë të gjithanshme, ligjore, institucionale dhe administrative. Dua të falenderoj shumë Petro Koçin, kolegun dhe mikun e mirë, të përkushtuar dhe të papërtuar. Jam e bindur që Petro do të mbështes po njësoj Nikon ashtu si dhe mua për modernizimin e forcave të armatosura. Flori, që më vjen shumë keq që nuk do të jesh më pjesë e ekipit tim, pasi e di që zemrën e ke tek mbrojtja. Dikush më tha që Flori mbushi plot 20 vjet ministrinë e mbrojtjes, ku do të vazhdosh të jesh pa diskutim një aset i jashtëzakonshëm për forcat e armatosura. Ti jam pa fund mirënjohëse për punën edhe për përkushtimin tënd. Për kabinetin kam një falenderim nga zemra për gjithë ditët pa orare, për javët pa fundjava dhe për gjithë vitet pa pushime që i keni dhënë kësaj pune. Dua t'i falenderoj po ashtu posaçërisht që një pjesë e tyre kanë zgjedhur të punojnë prapë pa orare, pa pushime me mua në Ministrinë për Europën dhe për punët e jashtme. Miqtë e mi, sinqerisht ndihem jo pak e trishtuar që po ndahem nga ju dhe nga kjo detyrë, por ama ndihem mirë që së bashku ja kemi dalë të bëjmë aq shumë, sepse besoj që kemi bërë punë vërtet rëndësishme. Sot forcat e armatosura janë një institucion që gëzojnë respektin dhe admirimin e qytetarëve shqiptar. Në momentet më të vështira që kemi kaluar, që nga tërmeti i 26 nëntorit, tek pandemia, zjarret, përmbytjet, bllokimet nga dbora dhe lloj-lloj fatkeqësish natyrore, besoj qytetarët shqiptar kanë pasur sigurinë që nuk do të ishin kurr vetëm. Dhe ne nuk i kemi lënë asnjëherë vetëm. Që djemtë dhe vajzat, burrat dhe gratë në uniform do të ishin aty pranë tyre për t'i ndihmuar. Me reformën ligjore dhe institucionale të emergjencave civile, ja kemi dalë të japim një kontribut vërtet të madh për sigurinë dhe mirëqenien e qytetarëve shqiptar nga fatkeqësitë natyrore.
Sot, forcat armatosura gëzojnë respektin dhe vlerësimin e partnerve tanë ndërkombëtar, sepse efektivët tanë nga Afganistanin, Letoni, NG, kanë shkëlqyer me punën dhe profesionalizmin e tyre. Djemë dhe vajzat tona në misione meritojnë sot mirënjohjen tonë më të thellë dhe më të sinqertë për performancën e tyre që ka përforcuar imazhin e Shqipërisë jo thjesht si një shtyll stabiliteti në rajon, po si një eksportuese neto sigurie kudo që është thirrur të kontribuojë. Të gjitha këto janë fakt veç provat e një transformimi të madh që ka filluar në forcat e armatosura. Dhe se kam fjalën këtu për pajisjet dhe infrastrukturën apo mjetet, edhe pse edhe në këtë drejtim është bërë një punë e jashtëzakonshme, e kam mbi të gjitha fjalën për filozofinë e re që ka filluar të konsolidohet, atë të profesionalizmit dhe meritokracisë në forcat e armatosura. Çelja e programit bachelor në Akademinë e Forcave të Armatosura, të certifikuar si institucioni i vetëm i arsimit lartë në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, jam e bindur që do të konsolidoj më shumë modelin e një force profesionale, duke krijuar mundësin për edukimin e kuadrove drejtuese, por edhe thithjen e talenteve më të mira në forcat e armatosura. Dhe jam e lumtur që zbashku ja dolëm të përmirësojmë trajtimin financiar për efektivët e forcave të armatosura, jo thjesht pse rritën pagat e ushtarakëve, apo sepse adresuam një padrejtësi të vitit 2013, jo thjesht sepse ja dolëm të çojmë më shumë të ardhurë në familjet e ushtarakëve, por edhe sepse të gjithë burrat dhe gratë në uniform e meritojnë të trajtohen me më shumë dinjitet për shërbimin që i japin këtij vendi. Sot, forcat e armatosura kanë nisur të hedhin hapat e para drejt ringritjes të forcës ajrore, duke i shtuar flotës helikopterët Black Hawk dhe duke filluar së shpejti punën me Lockheed Martin edhe për vëzhgimin e integruar të hapësirës ajrore. Dhe së shpejti do të fillojnë punimet për ndërtimin e bazës ajrore të Kuçovës, e vetmja bazë e tillë në rajon që do të transformojë rëndësinë strategjike të Shqipërisë. Ndërkohë që jam shumë optimiste që me angazhimin e Nikos do të realizohet me sukses edhe objektivi tjetër madhor që ne i kishim vënë vetes në Shqipëri, për të pasur edhe një bazë detare të NATO-s në Pashaliman. Propozimi ynë për këtë bazë është pritur mjaft pozitivisht, edhe pse vendimarrja lidhur me këtë bazë është shtyrë në kohë për shkak të pandemisë, jam optimiste se së shpejti edhe kjo bazë mund të bëhet realitet. Të gjitha këto e sa punë tjera i kemi bërë së bashku. Po asnjë nga këto nuk do të kishte qenë e mundur, nëse nuk do të kishim pasur në çdo hap mbështetjen e pakursyer dhe bujare të partnerëve tanë, dhe sigurisht dua të veçoj dhe të falenderoj nga zemra me shumë mirënjohje aleatët tanë amerikan. Mbështetja e tyre në çdo fush, nga forca ajrore e deri tek pajisjet për efektivët tanë, nga mbrojtja kibernetike tek kaplovimi për bazën e Kuçovës tek emergjenca civile, ka qenë i jashtëzakonshëm. E me ta pa tjetër edhe partnerët tanë turq, italian, grek, britanik për kontributin e paçmuar në arsimin, trajnimin e oficerëve në oficerëve tanë dhe modernizimin e forcave të armatosura. Ne jemi me fat, jemi vërtet me shumë fat që kemi miq si ju. Nuk dua të zgjatem më shumë sepse po të më lësh të flas për mbrojtjen pa tjetër do të merja gjithë ditën, por sot jam e lumtur që stafetën ja kaloi një kolegu, një miku të mirë, të cilin realisht e respektoj për punën dhe vizionin, dhe jam e sigurt që do të jetë një drejtues efikas dhe punë mbaruar i këtij digasteri ashtu siç ka qenë në çdo institucion që ka drejtuar. Suksese, i dashur Niko. E nderuar ministre, e dashur Olta, i nderuar shefi shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, të nderuar general, të nderuar deputet, atashe, të ftuar e pjesëmarrës, të dashur antar të Komisionit Sigurisë Kombëtare, kolegë të nderuar. Detyra e ministrit të mbrojtjes është një përgjegjësi e veçantë ndaj dheut ton të dashur dhe popullit ton. Të përmbushësh me nder këtë përgjegjësi, do të thotë ti kontribosh paqes, sigurisë dhe mbrojtjes pavarësisë dhe integritetit territorial të vendit. Do të thotë të mbrosh dhe promovosh lirinë,
vlerat qytetare demokratike dhe rendin ton kushtetues, si dhe të përmbushësh gjithnjë dhe më tepër, gjithnjë dhe më mirë, detyrimet dhe rolin ton si vend aleat i NATO-s. Ndihemi obliguar të justifikoj besimin që më dha kryeministri edhe majoranca, duke kryer këtë detyrë me devocion dhe me atë dashuri. Përshëndes me mirënjohje të gjithë djemt edhe vajzat, burrat dhe gratë në uniform, që janë aseti më i madh i forcave të armatosura. Viti fundit ka qenë shumë i vështirë, por gjatë këtij viti sprove, që nga tërmeti e deri te pandemia, ju keni ditur të tregoni që forcat armatosura kanë sot një nivel profesionalizmi e modernizimi të admirueshëm, të denjë për një vend antar i NATO-s, aleancës më të fuqishme politike dhe ushtarake në botë. Dua t'ju bëj një përshëndetje të veçantë të gjithë atyre efektivëve rreth 200 që sot shërbejnë në misionet e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian në Afganistan, Kosovë, Afrikë, duke kontribuar në garantimin e sigurisë kolektive. Ata janë prova më e mirë e progresit që kanë bërë forcat e armatosura. Ata janë dhe kartvizita më e mirë me të cilën Shqipëria prezantohet para aleatëve dhe partnerëve. Sot përulem me respektin më të thellë para ushtarakëve që dhanë jetën në krye të detyrës në misionet tona paqëruese, si dhe i shpreh mirënjohjen më të veçantë familjarëve të tyre. Në rrugëtimin ton jemi për krah aleatëve. Edhe unë, ashtu si Olta, dua të veçoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndihmën e vyer e të pakursyer që i japin forcave tona të armatosura. Dua t'i garantoj aleatët dhe partnerët tanë që Shqipëria do të vazhdoj të jetë jo thjesht një faktor stabiliteti në rajon, por edhe një eksportues, si shta Olta, i sigurisë, duke marë pjesë në operacione ushtarake dhe humanitare, kudo ku NATO, por edhe Organizata e Kombeve të Bashkuara dhe Bashkimi Evropian do të kenë nevojë për angazhimin tonë. Edukimi dhe trajnimi i forcave të armatosura duhet të marrë një vëmendje të veçantë, ndaj dua ta vlerësoj sot si një arritje të shkëlqyer të ministres dhe të bashkëpunëtorëve të saj në këtë ministri, hapjen e akademisë së forcave të armatosura. Angazhohem të jap gjithë mbështetjen time rritjes dhe konsolidimit të këtij institucioni unik të arsimit të lartë. Fillimi së afërmi i punimeve për bazën e Kuçovës është një ngjarje me rëndësi të veçantë strategjike, por dhe një sfidë e jashtëzakonshme që do të kërkojë dedikimin maksimal nga të gjithë ne. Jam gjithashtu në dieni se ka filluar dialogu me NATO-n për bazën e Pasha Limanit. Ky projekt duhet ndjekur me këmbngulje për ta kthyer në realitet. Ngritja e Agjencisë Kombëtare të Emergjencave të Mbrojtjes Civile do të na bëjë më të aftë për të përmbushur përgjegjësinë e shtuar të mbrojtjes civile, duke u përgjigjur më mirë në kohë e me profesionalizëm para emergjencave civile për të garantuar jetën, mirëqenien dhe pasurinë e shqiptarëve. Ky dikaster ka një të veçantë, sepse është tashmë integruar plotësisht në strukturat euroatlantike. Është një institucion, performanca dhe puna e të cilit matet me standardet e NATO-s. Është bërë një punë jo e vogël për të na afruar sa më shumë me këto standarde, por kemi ende punë për të bërë. Le të bashkojmë forcat e të frymëzohemi nga ardhmja europiane e shqiptarëve, nga fëmijët tanë, për të çuar përpara misionin tonë për një Shqipëri të sigurt, demokratike dhe antare të denjë të Bashkimit Evropian.